Në fshatin Slatin të komunës së Të Arcës, këtyre ditëve është duke u punuar intensivisht për ndërtimin e urës që lidh dy pjesët e këtij fshati. Ure e cila disa herë në të kaluarën është rindërtuar, më në fund pritet që të rregullohet me beton dhe të jetë më e qëndrueshme. Ura që ndodhet në mes të këtij fshati ka qenë e rregulluar para shumë vitesh, por ka qenë gjithmonë rrezik për automjetet e rënda kur ka lëvizur. Kjo edhe është arsyeja që banorët vendas gjithsesi një ndërmarrje private fasada ne dhe një shoqatë humanitare Dora nga ky fshat të marrin një aksion për të rindërtuar të njëjtën. Ne si ndërmarrje private fasada ne në bashkëpunim me shoqatën humanitare Dora morëm këtë iniciativë për rregullimin e urës së fshatit Slatin. Pra, brenda këtyre ditave do të rregullohet dhe do të mundësohet një kalim pak më i sigurt, për shkak se në ndam fshatin Slatin në dy pjesë dhe në pjesën tjetër gjendet xhamia, ndërsa në pjesën këtej gjendet ambulanta dhe posta në fshatin Slatin. Dhe shpresojmë që brenda këtyre ditave do të bëhet rregullimi i urës dhe do të mundësohet edhe kalim më i sigurt për vendasit, bashkëvendasit e fshatit Slati. Ne si shoqatë pam të arsyeshme që ta rregullojmë këtë urë, se kjo ka kohë që nuk është rregulluar më. Edhe në bisedim me firmën në e nga Slatina, të cili edhe i dhuroj gjysmën e donacioneve, gjysmën e dhuron shoqata jonë, dhe morëm iniciativën të bëjmë këtë sepse e pam të arsyeshme se duhet bëhet, ishte rrezik për kalimtarët, veturat ku kaloheshin ura ishte gjithmonë e më shumë në rrezik. Kështu që duke biseduar me ata dhe e pam të arsyeshme ta bëjmë këtë urë. Kjo është e vetmja urë që lidh fshatin, këtë pjesë me pjesën tjetër. Ndryshe banorët janë shprehur të kënaqur që më në fund është ndërmarrë një iniciativë e këtill për ndërtimin e urës, e cila tashmë nuk do të jetë problem për kalimin për automjetet më të rënda. Sipas banorëve, kjo urë dy herë në të kaluarën është dëmtuar, gjithsesi në vitin 1979, kur ka patur vërshime të mëdha në rajonin e Tetovës dhe më gjërë, e njëjta është dëmtuar tërësisht. Kostoja financiare e rindërtimit të kësaj ure është rreth 5000 euro. Kurse ura pritet të përfundojë së ndërtuari brenda disa ditëve. Më pas disa herë njëjta vetëm është riparuar, por për automjetet e rënda nuk ka qenë kalueshme. Ndryshe gjatë vitit 2007 është rregulluar edhe shtrati i lumit të fshatit Slatin.